E kuptoni ju që këtu nuk bëhet fjalë për problematikat drejtësisë, por problematikat politikës. Politika e oni ka jetë tentakulat, dhe kur them politika i referojmë pushtetit tashmë, se kujt i referojmë tjetër. I ka jetë tentakulat aq fort, aq fuqishëm dhe aq në thellësi, sa është e pamundur që organet funksionojnë. Është si ai kancer i malinj i cili i ka prek të gjitha organet dhe nuk i lë të marrin frymë. Kaq e thjeshtë është kjo histori. Shikojeni ngjashmërinë e habitshme mes PPP-s për sterilizimin, ku në një garazh të Beratit, një njeri që kishtë punua në emigrim çuditërisht me një kapital shumë modest, merë një koncesion 10 miliona euro. Një djalë 20 vjeçar, 19 vjeçar në UNAZ të re, 40 milion euro. Tender. Një vajzë 23 vjeçe, 10-100 miliona euro. 23 miliona euro. Tani, të lutem. Çfarë janë këta 19 vjeçar, 20 vjeçar, 23 vjeçar që u bëgan miliarder nga mëngjesi deri në darkë, ku ne të tjerëve na del qumshi i nënës nga mëngjesi deri në darkë edhe jetojmë në shtëpi me qira. Inovativ. Të lutem.